Lëvizjet janë të ralla. E ata punonjës që shihe në trepsh janë që i takojnë ekipit kujdestar. Të tjere tash 21 dit nuk dali në pun. Kjo në shenje revolte ndaj menaxhmentit udhëheqës që nuk po ekzekutoj pagat tash e 2 muaj. Qështjen elementore, qështjen bazike kanë për momentin vetë pagat sepse kjo i ka sjellë në një kriz jashtëzakonishëm madhe edhe ka paralizu komplet funksionimin e funksionimit të jetesës normale, sepse për shkak detyrime financiare ndaj institucioneve financiare, për shkak detyrimeve apo termineve mjekësore që i kanë ose obligimeve ndaj qirove e shumë probleme tjera, natyrë janë para një gjendje jashtëzakonisht shumë tron. Minatorët thonë që gjendja është rënduar më shumë se kaq. Është i rrobull. Po zëri sot unë kam pas që të mëngjes korinor minatorët, që s'kam pas parë për bëk. Bëk e krepe kom po të hongër minaturin, beso që më ka orë me kojtë. Sindikalistët pohojnë se ndërmjet tyre dhe menaxhmentit është krijuar një ngërsh komunikimi, derisa nga udhëheqësia e mohuan këtë gjë, duke thënë se janë angazhuar për përmbushje të obligimit. Menaxhmenti ndërmarrjes Trepça në vazhdimsi është takuar me minatorët grevist dhe bordin pikëqyrës ndërmarrjes Trepça së bashku me menaxhmentin janë në kontakt të vazhdueshëm me qeverinë dhe janë duke munduar që sa më shpejt të bëjnë një zgjidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Klani ka tentuar që për këtë çështje të marrë një përgjigje nga Ministria e Ekonomisë, por kjo që e pamundur gjatë martës.